Morf, e këtu! Morf! Sile këtu, Morf! E këtu! Morf, e ati këma bushi! Morf! Jim! Parametrat në rregull, sistemet janë në punë. Ashtu ju luk. Mos qëllo, se për ndryshe do të mbasim hartën! Kapitan, gjyri lazer i ora 12. Shqyr zotit, kjo ishte aq argëtuese sa nuk doja ta provoja prapë. Nuk ishte një nga uljet e mia më të qeta. Kapitene! Mos u shqetësoni. Është vetëm një marrje vëndshme, një çaj dhe do të jem përsëri në formë. Zoti Hawkins? Hartën, nëse mundeni. Morf, ku është harta? Me të vërtetë ke? E pas ke lëmë të garnia? Pyllja gojën asaj gjëje tani dhe vë unë gati për të fshehur. Pas kemi shoqëri. Duhet të lëvizim në një pozicion më mbrojtës. Zoti Hawkins, shkoni për zbulim. Po, kapiten. Nga dal. Dhe tani, më lini ti hedh një syr. Fantastike! Më në fund, një qenie njerëzore me bazë karboni që vjen të më shpëtoj mua! Më lërë të përqafoj, të shtryllë, të të mbaj fort pasën! Më lësho tani, të lutem, më lësho! Më fal. Punar se mua më kam braktisur shumë kohë më parë dhe nuk mund ta mohoj që vetëm mia ka anët e saj pozitive, por pas 100 vjetësh, ç'mendesh? Më fal. Unë jam mua më quajnë Ben! Sigurisht, Ben! Inteligenca bioelektronike! Dhe ti e? Jim. Shke kënaqësi që të takova Jimmy. Më quajnë Jim. Varja. Shiko, mua më duhet të nxitoj tani sepse po më ndjekin piratët dhe duhet që të fshihem gjithu. Piratët! Mos fillot më flasësh për piratët tani. Nuk i pëlqej ata. Më kujtojnë kapitenin Flint. Ai ideal kishte një karakter kaq të keq. Prit, ti ke njohur kapitenin Flint? Po, mendoj se ai vuante nga probleme mendore. Personalisht unë nuk jam ndonjë psikoanalist, por nëse unë kam gabim, ma thuaj. Domethënë kjo do të thotë që domethënë ti duhet të dish për thesarin? Thesarin? Po, thesarin e Flintit, pasuritë e plaçkituara për 1000 botëve. Jam pak si pak si hutuar kështu. Prit. Më kujton. Thesari! Një thesari mrekullueshëm, i kërposur në qendër të mekanizmit. Ishte një derë e madhe që hapej dhe mbyllej. Dhe kapiteni Flint donte të sigurojë që askush mos i afrohej thesarit të tij.